Kryeministri Edi Rama, homologu i tij Maqedonas Zoran Zaev dhe presidenti serb Aleksandar Vučić kanë zhvilluar së fundmi një takim dy ditor në Shkup. Në këndvështrimin tim, ky takim që kanë gjallur jo pak reagime është një trokitje fort në vedijen e diplomacisë europiane, shprehet opinionisti dursak me Dervishi. Për te i këti aksione dhe reakcione, po themi kjo është një ngjarje që në shofë si provokim të leadershipit balkanik në një farë mase, për Evropën, e shofë si një kërkes për të marë angazhime serioze për perspektivën e Balkanit, një trokitje e fort në vedijën e diplomacisë europiane që vepron shumë kujdes, me kujdes dhe shumë nga dalë, por gjithë shka është në optikën e tyne, edhe kjo, edhe ata u kujdesen edhe dje ta theksojnë këtë gjë, që është në kuadrin e Bashkimit Evropian, madje kjo lloj iniciative, kjo lloj nisme, nuk mund mendohesh që mund të bëhet jashtë pa praninë e Evropës. Duke përfituroni për një moment si kur Balkani ishte pranë Rusisë, po themi, ose pranë Turqisë, ose pranë ku di unë se kujtë fuqie tjetër, asë si mund mendohesh se do të kishte iniciativa të natyre. Kjo të regon që kanë kalu shumë vite, kanë kalu 30 vjetë dhe unë të fundit Balkanat si kanë për para sfitës integrimit edhe me njëri tjetëri. Pra, sa që janë për balë sfitës për integrimin Europian, janë edhe për balë sfitës integrimit me njëri tjetëri, duke pas parasysh që ka një histori me plot probleme, me problematikat të mëdha që shkojnë nga genocidi deri te luftra dhe vazhdushme, gjë që faktikisht të kujton Evropën e para kësaj Evrope që është sot. Evropën e kombeve, si që ka qenë Evropa e kombeve me probleme, me konflikte me zveti, me që prodhoj dy lufta botërore, edhe ne, Balkanat, si të shrujemi, funfunit sfida për të integru me njëri tjetërin, është një sfid që ne duhet të apërbalojmë. Edhe unë mendoj që në të drejtim, kjo është një takim, është një pionere e diçka e pozitive. Edhe unë besoj që këshu shifet edhe në mjedisë dhe niveleve ndryshme, besoj unë. Në Evropë, se për ndryshme do të kishe reakcion, nuk e kanë, dhe më dhe në dhamë kanë asë një loj problemi, asë një loj që ta bëjnë reagimin e vetë, në qofë se do ndjeshin në një farë mjëre të prekur nga këlloj iniciative. Kjo është një kurajo e madhe, sidomos për Ramën, duke qenë kryeministri i Shqipërisë, dhe duke qenë që mes Serbisë dhe Shqiptarëve është Kosova, është problemi i Kosovës. Kjo të ka dhe do të ketë kosto politike, me ndojmë për Ramën. Por nga ana tjetër, si që duke të sikur humbet, a i edhe mund të fitoj në sensin e politikanit shqiptarë që përpallet një sfidë historike, me guxim, me vizion, pa marë parasysh edhe këto kostat që mund të ketë në momentet e para, si që nëtë gjithmonë kur ka një novitet. Unë besoj që duhet parë në këtë kuadër sfida pra e Balkanëve për të marë vesh me njëri tjetër, për të jetuar me njëri tjetër, është një sfidë që ne duhet ta përballojmë dhe duhet ta kapësejmë. Edhe ne, edhe serbët, edhe maqedonësit, edhe malezezët, edhe bosnjakët. Po nuk e ka përcyer këtë lloj sfide, ajo ideja që do vi Evropa dhe në Evropë e tjerë tjerë është, ekonomitë tona nuk mund të jenë kompetitive në Evropë, ndoshtë asë njëherë në nivellin Evropian. Edhe po të mendosh që duhem dekada, por në këto dekada, Evropianet nuk do rinë duke nga prit ne. Në Evropa ndryshon, sa shumë dhe. Por pretendojmë ne që jemi venet vogla të ndryshojmë, përfituroni ju se qatë në nëndë në Evropë, në 10 vjetë, 20 vjetë, 30 vjetë, 20 vjetë dhe arqëm. Ne duhet të integrojmë me njëri tjetër. Dhe unë në këtë sens e shofë si gjë shumë pozitive. Kosta jo politike është veçanisht për Ramën. Ndoshta do të kishte qenë, por to janë gjëra që i din ai dhe i din Albin Kurti në Kosovë. Do të kishte qenë më oportune që të kishte pas biseda para plake, të kishte marrëveshje. Po edhe kështu, unë mendoj që edhe me këtë lloj presioni për integrimin balkanik, unë mendoj që opinioni në Serbi duhet
ngacmohet për të kuptuar që edhe me Kosovën duhet ta pranojë si një entitet politik. Mendoj që edhe në këtë drejtim kjo ndikon pozitivisht. Pamërsisht se duket sikur nuk është kështu. Por a mund të cilësohet si një sfidë për Europën nisma e mini Schengenit përsa kohë vendi ynë nuk ka mundur të integrohet në BE? Vendet e Ballkanit, ne që jemi kaq të vegjël në raport me Evropën, nuk mund t'i bëjmë ne sfidë Evropës. Është ide vetëm në përtrutë kafeneve politike shqiptare dhe ballkanike, qarkullojnë ide të tilla, domethënë që vendet e Ballkanit të sfidojnë Evropën. Kjo është një ngacmim, një gudulisje, një prekje në nerv me shumë kujdes nga liderët e tre vendeve që kanë bërë këtë hap, të cilët ju shikoni vetëm gjithë thjesht. Nga etiketimi mini Schengen, dje, u kalu tek etiketimi Ballkani i hapur. Pra, është një lëvizje shumë e kujdes në raport me Evropën, por në raport edhe me faktorët e tjerë geopolitikë, të cilët ndikojnë Ballkanit, që është Rusia, të mos. Kur them Evropa, kam parasysh të Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe në këtë mes, domethënë, është një përpjekje, thash, për të dinamizuar, por edhe për të bërë të vetëdijshëm ne, popujt e Ballkanit, që fundit duhet të kapërcejmë mbi gjakun, mbi mlefet, mbi frustracionet që kemi pas gjatë tre shekuj të fundit. Duhet kalojmë ne dhe jemi detyruar, si me thonë, fqinjin nuk e pon të ta jep Zotin. S'ke që bon, ne kemi fqinjin serbët nga kanë ne, edhe ata duhet të kuptojnë që nga kanë ne, edhe Macedonasit, edhe Malazest, duhet të shumë bashkë, duhet të integrohemi me njëri tjetrin, dhe nga ky integrim ka të mirë edhe Evropa, kanë të mirë edhe, sepse një Ballkan i pa integruar, një Ballkan me probleme, është përdorur gjithmonë për të manipuluar njërin palkun në tjetër, dhe kjo është historia jonë. Ne jemi manipuluar 300-400 vjet nga fuqitë e mëdha në një mënyrë së njëjtë sipas interesave të tyre dhe kemi prodhuar vetëm konflikte. Kjo është gjë e mirë që përpiqemi ta kalojmë këtë. Për analistin Dervishi, pavarësisht qëndrimit zyrtar të Kosovës në lidhje me këtë nizmë, duhet të pranojmë njëri tjetrin, pasi nuk ka rrugë tjetër, ndërsa bilanci duhet bërë në një moment të dytë. Kosova, ata kanë pozicionimin e vetë, ata kanë deklaru që nuk e shofin vetën të kjo inisiativë, po nuk mendoj që kjo është një qëndrimi i ngrirë, i përherë shumë ishtë. Mendoj që në momentin që do të kemi pajtime mes Kosovës dhe Serbisë, marveshë edhe veda, kjo është e hapër, në më thonë po. Edhe Kosova, edhe Malizi, edhe Bosnia, nuk ka rrugë tjetër. Dhe ne duhet pranojmë njëri tjetër, në më thonë kjo është rrugë. Këtu se sa humi, e sa fiton se cili, përstaj, këto janë që nga përvoja Evropës, pra në marveshë që ka bërë Franca me Gjermanin, për aspektet ekonomike duhet përfitojmë, dhe ne me pa qa fitojmë, ku fitojmë, ku duhet të orientojmë këtë gjë, apo atë gjë. Sfida pra është një guxim, unë e mendoj që një guxim, sidomos Edi Rama. Në këto treshe, Edi Rama është personi më, edhe në Maqedonia ka probleme me Serbinë, por Zaevi nuk është në pozicionin e Ramës, që është Kosova, në mes. Dhe këtu mendoj që Rama është një guxim i madhë, që po e ndërmerë të lojnisme, po besoj që po e bënë për diçka pozitive për Ballkanin, mendoj unë. Edhe po pagun një kosto, që momentalisht duket sikur është negative, nesër mund t'i shndrohet në një frut, edhe ati si politikan. Një kosto politike e vetë kryeministrit Rama përcakton këtë zhvillim analisti Dervishi. Europa duhet ta marrë më seriozisht integrimin, shton ai. Kemi një Ballkan që fillimisht duhet të integrohet me Zveti, deklaron në opinionisti Dursak. Po sepse ka reakcion në faktin që Kosova nuk është prezente në këtë një. Pastaj fillojnë to patriotizmat e kafeneve që Rama, për në këto janë, do më dhe nuk mund. Shiko, mund të mendohet qëto gjë, po nuk mund të mendosh Ramën si një aktor politik që e merë përdore Vučići dhe e përdore Vučići dhe nuk është Rama një veri i dimensionëve tjela. Nuk asë mendohet për kundër si. Aji është një lider me një vetë ndjerë shumë fuqishëm dhe unë mendoj që këto nuk kanë vend, mendoj unë. Po njerëzit të reakcioni do tjetë, reakcioni kafeneve dhe i, edhe i arsyshëm është, sepse në fundë funit duke cikur në vizhohet Kosova. Por unë mendoj që
Kjo është një goditje, është një provokim shumë i madh për Evropën, që duhet ta marrë më seriozisht integrimin edhe proceset, duhet mbështesë proceset e integrimit brenda Ballkanit në Evropa. Se fund-fundit pa atë mbështetje nuk, këto janë një iniciativa që shkrihen tretën në ujë, sepse duhen pare, duhen know-how, duhet ekspertizë, duhen një gjëra që ne nuk i kemi Ballkanit nuk i ka. Ne kemi këto zënkat me njëri tjetrin, dimë mirë të djeshmen tonë, nuk dimë mirë të sotmen tonë, dhe aqë nuk mendojmë për në të nesëmen që është sot. Pra, kemi një Ballkan i cili e ka si imperativ të integrohet me zveti. Pa u integru me zveti, pa zhjithë problemet me komëshirë, pa u bom mikë me komëshirë, nuk mund që është kema hava tjetër. Serios dhe dinjitos.